Gjermania nuk është e vetmi antar e Bashkimit Evropian që nuk mbështet marrjen e statusit të vendit kandidat nga Serbia. Gazeta prestigjioze britanike The Guardian shkruan se edhe Britania e Madhe, Austria dhe Holanda janë kundër vendimit të Komisionit Evropian që Serbisë t'i jepet ky status. Ne duam të shohim përkushtim të Serbisë në dialogun me Kosovën, deklaroi sekretari i jashtëm britanik William Hague. Pamjet e ditëve të fundit në veri të Kosovës, The Guardian i krahasoi me ngjarjet e kohës së luftës në ish Jugosllavi në vitet 90. Parashikimet për të ardhmen janë të zymta për rajonin, në rast të refuzimit të statusit për Beogradin. Nëse Serbia nuk fiton statusin e kandidatit, atëherë punët do të shkojnë keq në Ballkan. Një Serbi e ndodhur në presion do të fokusohet në Kosovë, Bosnjë dhe Maltëzi. Pastaj do të kemi një vrim të zezë në Ballkan, shkruan gazeta e cila citon zyrtar të lartë europian dhe ekspert. Kjo javë vlerësohet e rëndësishme për Ballkanin, nëse rajoni i trazuar në dekadat e fundit do të shkojë në rrugën e pakthyeshme drejt BE-s apo do të mbetet mes tensioneve.